Pra Kastrioti është skuadër me shumë trofe, por që gjeneratat po ndryshojnë dhe Silva. Ma ndërpren edhe muhabetin tim. Fanele, Jeton Bislimi, këtë nuk e panë gjyqtarët, po më mirë e shef dhe Silva, që shënon gol. Dhe jo, mbron tani portieri, e tani De Silva, De Silva, nuk trembet fare dhe shënon. Shënon De Silva golin e gjashtë të tij. Mekic, tani De Silva, një lojtar korpulent i cili shënon. Përsëri Hamdi Saliu dhe tani topin e kthyer nga portieri. Skuadrës sonë. De Silva gjuan dhe shënon dhe barazon shifrat 18-18.